25 prilli është një masakër elektorale, ndërsa ne vazhdojmë mbledhjen dhe faktimin e manipulimit të masakrës zgjedhore të 25 prillit, gjithë kamerat dhe mikrofonet e medias lirë do të drejtojnë pyetjet legjitime tek autori i kësaj masakre, tek dyshja, apo më themi treshja, Rama Doshi Rakipi. Si i morën votat tre deputetët e Tom Doshit të listës së Zez, Departamentit Shtetit? Si i mori votat Van Gjush Daku i listës së Zez, Departamentit Shtetit, bashkë me tre përfaqësuesit e krimit në Durrës, Jurgis Çyrben e kokainës e Planin Dervishit, me Rahman Rajen e kokainës dhe familjes ti, klanit i kriminal, dhe Ilin Dragji Avdyleve? Si i morën votat djali i Aqif Rakipit dhe dhëndri Aqif Rakipit, një nga familjet e njohura kriminale të Peqinit? Si i mori votat Aurora Mara, agent Marës, person kërkim ndërkombëtar për trafik droge? Viktimat e masakrës elektorale janë qytetarët shqiptarë. Detyra jonë është të qëndrojmë fort dhe të luftojmë fort për rikthimin e demokracisë në vend. Kjo betejë do bëhet në gjitha frontet, mënyrat dhe mundësitë që ekzistojnë, dhe përfundimi i saj do të jetë i qartë: rrëzimi i regjimit Rama Doshi Rakipi dhe kthimi i Shqipërisë shqiptarëve. Faleminderit.